Está bem, gostou. Só por aqui para um patrão da pele, vês aqui que não. Uma? Pô. Para minha peça de mulher, eu digo um pó. Para mim, vou te ver. Aí aqui se te lhobes, não é só que vidu para músicas. Ah, faceste. Estás aqui bom, é que é bom, chum de puta, interessante. Pô, pronto, para estar, é muito. Gazman de Roma, criacanisme que não, se crê, tios que jemi, tios filimi, tios que me bom, é que me possam... prej babes për marë, ju në konë familjar të më dhaj, pa kur ju në do, ju kanë rënë ka dy soba e një... Po, i koridor, i ban një edhe hetë. Ne i mi konë në atë kohë, kur i mi do, do me thonë 7,000. Po. Baba nona përbojnë 9. Po. Gjyshi edhe gjyshja përbojnë 11. 11. Etash, logarit. Baba nona normal se kanë pas një dhomë. 9 vetë në tjeru du me flerë një dhomë. A është qështu? E... Mirë po, tu e që tu asë i erdhë koha që po thu sa pare kemë bënë që kemë bënë. Do të thëtë, jemi njësë prej zeros. Për më njësë prej zeros. Ose minus zero. Po, minus. Jumë konë unaj, unë jumë konë të njaj që erdhë koha, jumë konë unaj, tu fitu ka pake, tu fitu ka pake asë i erdhë koha dhe e bënë së mund. Kur pa e harru, kur pa e harru, është zejë, që që tje për më duke, të është medjale dhe Gjengizi. Nese, Gjengizi në atë kosë konë, për më vjekë këtë Gjengiz për teje. Jevi një njësë i mirë, për të si e konë atëherë, e konë i vogër. Ma e ri, ma e ri. E, do e zejë. Kër i mi dalë na, 98 ose 99, 98 për më duke, i mi dalë në Zvicër në kathirë një prënorë, Gjafer Kalimashi. Po. Moj, ka i... Ka pas restoranin, po. Edhe po më thirë Zeqa, tha, gazë që shështu, se Zeqa mu më ka thirë, kemi ponuë në Dushanovna në Skënderbeg. Kemi ponuë atë. Po. Do me thonë, kush orë aty ka ponuë një muje, ku ta di unë dhe ju ndru. Po. Kër e më shku unë aty, me kënu, unë e kom nejtë një dy vjeta, se di sa. Ska pas aty kush me ndru muje. Që i përshëndes, unë e ata vlaznin kastrati, respekt për ta ta në herët. Më ka thirë Zeqa, më ka thonë, gazë, ishë ku e luftës të jorë dhe jera ka pak. Pa, në luftë të mërë më ne me hija? Vishë po të tregoj. Okej. Më tha, gazë ne kanë që vizat ta për me shkuë në Zvicër, tre më joshët. Tha shë, Zeqë, kontrolo vetën, nuk është kua për me kënu. Tha, gazë me ne ka që vizat, okej, tha, zdo isha me shkune, që pëthu puna luftës. Po, puna që thoi bua që thash, mëse kështi i hebili, thash, i ke posa dhe për gështë dhe për kush. Dhe gjo, dhe gjo. Ha? Më ka thirë prënori. A tje? Prënori, ju më shkune në prezent dhe se s'këshim telefona atëre. Ljaj. Jo, të rajtë asë ju më shku atje, po në pej, më ka thirë të një familje në pej. Po. Ju më dole në pej, atë ju më kanë thirë në telefon. Tha gazvend, më në visa isha të bo emen. Po. Me anamonin e kisha. Me katonaren. Po. Tha, na kemi vendos, gjoja si ko ka konë nërdhë në atë kohë bujarë bukoshi atje, edhe pas ka konë thonë se ju që kini rësonone, au konë që shtu zeqë. Tha, ju mësë minalë të rësonone me ponu edhe me kontribu. Mu taku njerëzit dhe me. Me kontribu. Thash, qërë që apatë thamë o Gjafer Kalimashi, thash, une... Jëmë maj më nëmë ti, kënë këtarën i shajrija të re, thash mu s'ma banë. Thënë dhe gjë gazmen, tha. Unë e tha e konë, tha, e në gjë ishe zuken? Unë s'pe njo. A ishe zuken se në gjëti? Muj më s'me njo, s'po më kujtojë për momentin. Kënë këtarëja era dhjo televizionit për shtinës? Nuk më kujtojë, ndjes. Jo, jo, gjallë është ajo. Ndjes, po se s'pe di, falje. Ajo ishë në atë ku temel. Tha, unë e kam, tha, të e përnu, tha këngëtaren që është me në televizionë, që është në jemi marë, tha veshë. Tha është që gjaba të thëmë, nëse njo i Kosovës është të knu dikon, tha shëllon jemi fëtaci me shku me knu. Edhe mi shku kemi knu. Mirë, kemi marë pare. Po. Kemi bo pare. Po. Ta ne kemi bo. Tash, këngëtar, ma të lodhën, ma të hekon këtë si onë të ski. Pse? A të thash dy soba e një koridor. Po, nën fëmi të flajtë me një vend. Ton, prind, po. I kom martu. Po. Ton, i kom rahatu. Po. Me motra. Po.
po. Me vllazni, me shtëpia, po. Me krejt, vetë shoqyr për Zotin, kam shëndetin, kam sot pare, sa me pika një gotraki, ja, s'pi kafe, ne. Jo, a. Ne pika i gotraki e pi. Haramër? Pa, po. Haramër. Ka i gotë, kush o haram? Me pi. E gotraki. Haram është më angër bukë shumë. Ma marë më thinkë. Një gotraki nuk është haram. Po thua? Ja, ja. Uj me pi shumë është haram. Në gëllë e bre? Më falë se t'ljodha. Jo, më gnoqe. E vishtë kalëzova se sa kem fitu e sa s'kem fitu. A po këpëton që kjo? Dhe më thonë një kratë u krejt, i ki po shpijat. Po, doj, shëqyrë për zotë, e kam një gru, i kam 2 fëmi, nusën e kemi. Edhe tash djemë t'ju në rritë. Punë dhe veta? Mirë jemi. Bravo.